Ish oficeri i policisë fushkruj Emiliano Nuhu ka denoncuar ministrin e brendshëm Tauland Balla. Ai deklaroi se Balla është takuar me ish deputetin e Partisë Socialiste Raman Raja gjatë vizitës së fundit që ka pasur në komisariatin e fushkrujes. Sipas ish oficerit, rajat kanë marrë garanci nga ministri i brendshëm që ngjarja do mbyllet. Ne e kemi rregulluar, por nga policia nuk do të keni probleme.